Një 10 makina më të shtrejta në bot, një udhëzim I pasur I mrekullive të teknologjisë dhe lukes. 2. Është e vështirë të mos shpërthesh në habi kur shenjë një makinë të shtrejnë. Ato tërheqin sytë dhe lënë një përshtypje të pashlyeshme. 3. Makinat e shtrejta janë një simbol I lirisë, fuqisë dhe suksesit. Ato janë më shumë se vetëm një mjet transporti, ato janë një deklarat stili. 4. Një makinë e shtrejnë nuk është vetëm një investim, por një pasqyrë e personalitetit të pronarit. Është një ndjenjë krenarie dhe një shenjë e arritjeve. 5. Shumica e njerëzve mund të vetëm të ëndërrojnë për të pasur një makinë të tillë. Për disa, kjo është një synim I arritur pas shumë vite pune të vështirë dhe kushtime. 6. Në këtë listë, ne do të shohim 10 prej makinave më të shtrejta në botë dhe ato që I bëjnë ato kaq speciale. 7. Numri 10 është Bugatti La Voiture Noire, e cila është vlerësuar në 19 milion dollar. Është një makinë e rrallë e cila ka një dizajn unik dhe një motor të fuqishëm. 8. Vendin e 9 e merë Rolls-Royce Swaptail me çmimin e saj prej 13 milion dollar. Kjo makinë ka një dizajn klasik dhe një atmosferë të pastër luksoze. 9. Mercedes Maybach e Zelero me çmimin e saj prej 8 milion dollar, zë vendin e 8. Kjo makinë sportive është e njohur për performancën e saj të shkëlqyer dhe për pamjen e saj të fuqishme. 10. Numri 7 është Lincoln Hypersport, me çmimin e saj prej 3-4 milion dollar. Kjo makinë është e njohur për shpejtësinë e saj të madhe dhe për teknologjinë e saj inovative. 11. Vendin e 6 e merr Lamborghini Veneno. Kjo makinë e çmuar në 4-5 milion dollar është një simbol I shpejtësisë dhe I fuqisë. 12. Me çmimin e saj prej 4-8 milion dollar, Koenigsegg Sasaqër 3 vita zë vendin e 5. Kjo makinë ka një trup unik prej fibri karboni dhe një motor të fuqishëm. 13. Vendin e 4 e merë Bugatti Divo me çmimin e saj prej 5-8 milion dollar. Kjo makinë është e njohur për performancën e saj të shkëlqyer dhe për dizajnin e saj modern. 14. Vendin e 3 e merë Pagani Zonda Herb Barchetta me çmimin e saj prej 17 milion dollar. Kjo makinë ka një dizajn unik dhe një atmosferë të pastër luksoze. 15. Makina e dytë më e shtrejnë në botë është Rolls-Royce Boattail, e cila është vlerësuar në 28 milion dollar. Kjo makinë ka një dizajn klasik dhe një atmosferë të pastër luksoze. 16. Dhe më në fund, makinën më të shtrejnë në botë e zë Bugatti Centodieci, me çmimin e saj prej 9 milion euro. Kjo makinë është e njohur për performancën e saj të shkëlqyer dhe për dizajnin e saj modern. 17. Këto makina të shtrejnëta janë më shumë se vetëm mjet transporti. Ata janë simbole të suksesit dhe të fuqisë. 18. Por çfarë e bën një makinë kaq të shtrejnë? Përgjigja qëndron në detajet. Çdo pjesë është e bërë me kujdes dhe me saktësi, duke përdorur materiale të shtrenjta dhe teknologji të avancuar. 19. Përveç detajeve, performanca e makinës është gjithashtu një faktor kyç. Motorët e fuqishëm dhe sistemi I avancuar I drejtimit e bëjnë të mundur për këto makina të arrijnë shpejtësi të jashtëzakonshme. 20. Dhe më në fund është dizajni. Çdo makinë e shtrenjtë ka një dizajn unik, i cili e dallon atë nga të tjerat. 21. Pra, nëse keni paratë dhe pasionin, ju mund të posedoni një prej këtyre makinave të shtrejta. Por mos haroni, ju po blini më shumë se vetëm një makinë. 22. Ju po blini një simbol të suksesit dhe të fuqisë. Ju po blini një mjet që ju jep liri dhe ju lejon të shprehni veten tuaj. 23. Ju po blini një pjesë të historisë së automobilizmit dhe një shenjë të arritjeve tuaja. 24. Siç e shihni, këto makina të shtrejta janë më shumë se vetëm një mjet transporti. Ato janë simbole të suksesit, të fuqisë dhe të lirisë. 25. Pra, nëse keni paratë dhe dëshirën, pse të mos posedoni një prej tyre? Ju do të jeni në gjendje të shijoni performancën e tyre të jashtëzakonshme dhe të shikoni si ata tërheqin vëmendjen e të gjithëve. 26. Por kjo nuk do të thotë se ju duhet të blini një makinë të shtrenjtë për të qenë I suksesshëm. Suksesi vjen nga puna e vështirë dhe përkushtimi, dhe nuk ka lidhje me çmimin e makinës tuaj.
27. Në fund të fundit, makina më e shtrenjtë në botë nuk do të jetë e vlefshme nëse nuk e përdorni për të arritur ëndrat tuaja. 28. Pra, çfarë do të thotë të kesh një makinë të shtrenjtë? Ajo është një shenjë e suksesit, por ajo është gjithashtu një mjet për të arritur më shumë. 29. Me një makinë të shtrenjtë, ju mund të shkoni ku të doni, kur të doni. Ju mund të shijoni lirinë e udhëtimit dhe të shijoni çdo moment. 30. Në fund të fundit, kjo është ajo që do të thotë të jetë i suksesshëm, të jesh në gjendje të bësh atë që të duash, kur të duash, dhe të jesh i lirë të ndjekësh pasionet e tua. 31. Kështu që, nëse jeni në gjendje të blini një makinë të shtrenjtë, shijoni çdo moment. Por mos harroni se suksesi vjen nga puna e vështirë dhe përkushtimi, jo nga çmimi i makinës tuaj. 32. Kjo është lista jone e makinave më të shtrenjta në botë. Shpresojmë se e keni gëzuar dhe se ka ndezur një ndezje për të njohur më shumë për makinat dhe teknologjinë që i bën ato kaq të veçanta. 33. Makinat janë më shumë se vetëm mjet transporti. Ata janë simbole të suksesit dhe të fuqisë dhe janë një pjesë e rëndësishme e jetës sonë. 34. Kështu që, pavarësisht se a posedoni një makinë të shtrenjtë apo jo, shijoni udhëtimin. Sepse në fund të fundit, kjo është ajo që është më e rëndësishme. 35. Faleminderit që na ndiqni në këtë udhëtim të jashtëzakonshëm nëpër botën e makinave më të shtrenjta. Ju urojmë sukses në të gjitha arritjet tuaja. 36. Mos harroni të ndiqni kanalin ton për më shumë përmbajtje interesante dhe informuese. Jemi të sigurt se do të gjeni diçka që do të ju pëlqejë. 37. Dhe në fund të fundit, mos harroni se suksesi vjen nga puna e vështirë dhe përkushtimi. Nuk ka rëndësi se çfarë mjeti transporti ju përdorni, gjithçka që është e rëndësishme është se ju jeni në gjendje të arrini ëndrat tuaja. 38. Shpresojmë se keni gëzuar këtë video dhe se keni mësuar diçka të re. Faleminderit që na ndiqni dhe shpresojmë të ju shohim së shpejti. 39. Ju faleminderit për kohën tuaj dhe për ndjekjen e kësaj udhëtimi në botën e makinave më të shtrenjta. Mos harroni të na ndiqni për më shumë informacione dhe lajme të reja. 40. Dhe në fund të fundit, pavarësisht se çfarë mjeti transporti ju përdorni, gjithçka që është e rëndësishme është se ju jeni në gjendje të arrini ëndrat tuaja. Dhe kjo, pas të gjitha, është ajo që është më e rëndësishme.